Qytetarët nuk kanë nevoj për fjalë boshe, si që ato që gjuhën dhe pak minuta më parë, dhe njësisht nuk kanë nevoj më për masa shtrënguse apo kuvizime qartësisht politike dhe elektorale. Janë masa shtrënguse politike dhe elektorale, pasi efekti tyre ka qenë pothuajse zero. Shqipëria është një vend ku shifrat e pandemisë kanë njohur vetëm rritje dhe nuk kanë pasur kurrë ashtu sikur se gjithë vendet e tjera, të cilët kanë marrë masa të zgjuara, shkencore, të koordinuara, pra jo vetëm mbyllje, por të gjithë masat e tjera bazuar në trinomin testim, gjurmim, trajtim dhe masat e tjera suplementare shumë të rëndësishme, të cilët u kanë dhënë efekt. E kundërta ka ndodhur në Shqipëri. Ndërkohë që qeveria, pra, raporton që situata është në kontroll, një shprehje e çmendur që po dëmton shqiptarët në mënyrë katastrofike, shënon në 7 ditët e fundit mesatarën javore më të lartë të vdekjeve, 16.5 vdekje në ditë, sipas vdekjeve të deklaruara nga qeveria. Ku dihet më së miri që edhe këtu ka një problem shumë të madh serioz midis raportimit tyre. Vetëm dje ka pasur 19 vdekje dhe 1 mbi 1000 të infektuar të ri të deklaruar. Të infektuarit e vërtet janë shumë më tepër. Shqiptarët nuk presin të dëgjojnë pallavra të orës 8, të orës 6, të orës 9, të orës 11, të orës 12 e të tjera, sepse kanë dëgjuar e kanë provuar. Shqiptarët presin ndihmë ekonomike të drejtë për drejtë për rimbursimin e barnave dhe shërbimeve shëndetësore të mira shqiptarëve që trajtohen në banesat e tyre dhe janë të infektuar me Covid. Mbi 120 milion euro kanë dalë nga xhepat e shqiptarëve për ditë për të përballuar këtë problem shumë të rëndë shëndetësor, i cili është njëherës një tragjedi ekonomike. Ndërkohë që asnjë 100 euro nuk janë shpenzuar nga shteti për të rimbursuar receta për të çmuar në banesë. Pra as të njëmitën e problemit shteti nuk vjen përsipër. Asnjë ndihmë ekonomike për qindra e mijëra biznese, të cilët duke u mbyllur, duke reduktuar aktiviteti i tyre totalisht, kanë bërë që të ketë një papunësi të shtuar dhe të gjithë këta mijëra shqiptarë pa punë, sigurisht nuk mund të përballojnë dot as pandeminë. Po të paguaj për shqiptarët që vuajnë e po humbasin jetën, e po u dëmtohet shëndeti, pasi komplikacionet pas Covid janë një tjetër problem i madh për shkak kurimit të pamjaftueshëm e jo të plot. Kjo situatë po shndrohet në mënyrë të përditshme në një tragjedi shëndetësore dhe shoqërore.